Do të shkojmë në Vlorë, do të shkojmë në Vlorë, e cila me sa duket, një pjesë e saj është e shqetësuar së fundmi në lidhje me projektin për rikonceptimin e sheshit të flamurit. Sipas gjitha informacioneve, është një projekt i rilindjes urbane që tenton të rikonceptoj edhe këtë pjesë të qytetit të Vlorës, sheshin e flamurit, në kuadër të gjithë rikonceptimit që i është bërë shesheve publike në Vlorë, përfshi këtu edhe Lungomaren, edhe të tjera zona ku është ndërhyrë deri tani. Por gjithsesi, e Brieta Maça, e kolegja ime e Euronewsit, korespondentja Euronewsit nga Vlora, është në këto momente në shesh, ajo ka ndjekur prej kohësh këtë shqetësim të banorve të zonës, po jo vetëm shqetësimin e banorve, por edhe projektin, që kur ka nisur punimet, do të më bëj një përmbledhje të gjithë situatës. E Brieta, shkurtimisht, do të thënë, kur ka nisur punimet, kur janë shqetësuar banorët, pse janë shqetësuar banorët, cili është shqetësimi më i madh i tyre, a kanë marrë një përgjigje, në çfarë faze janë punimet deri tani? Që më pas kemi mundësi të marrim pak më shumë informacion nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, me cilin do të lidhemi drejt për drejt pas pak. Atëherë, në fakt, projekti për rikonstruksionin e sheshit të flamurit u lançua nga Kryeministri Edi Rama në janar të vitit 2021, një projekt në fakt i cili në momentin që u prezantua u mirëprit nga qytetarët, me shpalljen e projektit ka pasur në fakt reagime në rrjetet sociale të qytetarëve për disa zhvendosje të simboleve të sheshit të flamurit, si heqja e shkallareve të monumentit apo heqja nga vendodhja e katër topave, një simbolik sipas historianëve në fakt e katër vilajeteve të Shqipërisë, ndërkohë që projekti në fakt nisi më pas u stopua për disa kohë në fushatën zgjedhore kryeministri Edi Rama, ndërsa foli sërish për këtë projekt kaq të rëndësishëm për Vlorën, tha se do të shembej edhe hoteli 11-4, i cili është në qendër të sheshit. Në fakt kanë vijuar më pas punime derisa vim dy ditë më parë, ku në rrjetet sociale një iniciativë qytetare paralajmëronte një protest ditën e diel, një protest ku kanë marrë pjesë 10 qytetarë nga Vlora, por edhe qytetarë të ardhur nga qytete të tjera të Shqipërisë, të cilët protestuan duke thënë se projekti i sheshit është i paqartë dhe se ky projekt cënon identitetin jo vetëm të Vlorës, por të gjithë shqiptarisë. E paqartë e kuptoj, e Brieta. Në momentet e para të e paqartë e kuptoj, tek paknajsit apo tek pretendimet për një projekt i cili cënon identitetin dhe historinë e qytetit të Vlorës. Si konkretisht? Si argumentojnë ata këtë konkretisht? Heqja e simbolit heqja e simbolit të katër vilajeteve, pra të katër topave, heqja e shkallareve të monumentit, e cili tashmë është vendosur në një strukturë rrethore, dhe sidomos nëse shihni mbas krahëve të mi, një godin e ngritur për krah hotelit, e cila në projektin e parë fillestar ishte një terminal për autobuzët. Nuk është e drejtë, janë shprehur qytetarët, që në mes të sheshit të flamurit të hiqen simbolet e historisë dhe të vendoset një terminal autobuzi. Do doja shumë që kameramani të na ndihmonte pak të bënte një panoramim 360 gradësh. Unë shoh ty dhe shoh pasteje një godinë që po ndërtohet dhe nuk e kam shumë të qartë në çfarë faze dhe çfarë ka në pjesën tjetër, apo e Brieta është me kitin Euronewsit. Nuk e di, mundesh dot? Po. Mundesh do të Brieta të shohim pak? Vetëm lejoni që pamjen ta bëj vetë. Okej, patjetër. S'ka asnjë problem, vetëm duam të shohim pak çfarë ka rreth rrotull. Monumenti i Pavarësisë ndodhet aty, thjesht shkallaret në një farë mënyre janë në rikonstruksion e sipër. Shkallaret janë hequr. E kuptoj. Po. Ai podiumi që mbajmë të gjithë mend kur kujtojmë sheshin e flamurit, ajo që ka shqetësuar prej qytetarët ka qenë në fakt heqja dhe transparenca për fondet publike. Ky projekt të paktën nga tabela kushton 9 miliard lek, pra 9 miliard lek janë hedhur për rikonstruksionin e sheshit të flamurit, por edhe një pjesë të rrugës Prelat Rexhepi dhe sheshit të para bashkisë kanë kërkuar prej qytetarët transparencë publike edhe lidhur me fondet që janë duke u përdorur. Ndërkohë që në fakt paqartësia e qytetarëve mbështetet edhe në faktin se ditën e sotme Euronews është interesuar në fakt pranë firmës e cila është duke zbatuar punimet jashtë kamerave. Inxhinieri i punimeve tha se në fakt
Godina e cila supozohet i ishte një terminal autobuzës nuk do t'jetë e til, ajo është e parashikuar të jetë si një, një kolonat dhe një hiezuese, pra ashtu si që janë kolonat në Sheshin Skënderbej, tha ai, për të pasur mundësi që qytetarët të pushojnë apo të mbrohen nga shiu, ndërkohë që katër topa tha nuk do të vendosen për krah monumentit, ndërsa për sa i përket pallatit 11-katësh, i cili në fakt pati hovacione të qytetarëve të Vlorës, por jo vetëm, në momentin që gjatë fushatës elektorale kryeministri Edi Rama tha se ai do të shembej, madje pati dhe një mbledhje të këshillit bashkiak, fushatën elektorale të 25 prillit e ka fjalën. Është një premtim i këtyre zgjedhjeve? Po, po, i kryeministrit Edi Rama, i cili ka thënë pra në intervistë për gazetarët e Vlorës, dhe ndërkohë që në këto momente, në fakt, mbas shpalljes së protestës në rrjetet sociale, kryeministri Edi Rama në Twitter ka reaguar duke thënë se hoteli, pra tre katet e hotelit, do t'jenë një qendër social-kulturore më e madhja në vend, ndërsa sa i përket shpronësimit, ai tashmë është shpronësuar, të paktën nga informacionet që kemi, është në pronësi të fondit të zhvillimit, dhe nuk dihet se çfarë do të ndodhi pra me 11 katet e hotelit, nëse ato do t'jenë hotel apo do të kthehen. Embrieta, kam edhe një pyetje të fundit. Pra, Bashkia e Vlorës, çfarë qëndrimi ka mbajtur gjatë kësaj kohe? Edhe gjatë kësaj kohe që ka pasur reagim qytetar? Me thënë të drejtën, nuk kemi një qëndrim nga Bashkia e Vlorës të paktën publik. Dijen tashmë edhe problematikat që përplasja midis pushtetit vendor dhe atij qendror për histori. Nuk ka pasur në fakt një reagim, ka qenë në hije Bashkia e Vlorës. E kuptoj. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka pasur një reagim publik. Është institucioni që po merret me zhvillimin e këtij projekti. Unë do të lidhem tani drejt për drejt me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, më saktë me një nga zyrtarët e këtij institucioni, është zoti Deni Klosi, përgjegjës për njësinë mbështetëse teknike, për të na sqaruar pak më shumë në lidhje me këtë projekt. Ka shumë pyetje, po fillimisht do doja të dija nëse lidhja direkte nga zyra e zotit Klosi është gati. Zoti Klosi, më dëgjon? Jonita, përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, ne mirë, shpresoj që edhe ju dëgjohet shumë mirë në studio, edhe vizualisht pamja është e qartë. Atëherë fillojmë me njerë me projektin pa humbur kohë. Besoj i keni dëgjuar edhe çfarë tha gazetarja në lidhje me pretendimet që kanë qytetarët. Është i paqartë projekti dhe kanë disa pretendime për cënimin e trashëgimisë kulturore, identiteti historik i qytetit etj. Për çfarë projekti bëhet fjalë? Ka disa pika që janë të paqarta. Çfarë do të ndodhi me godinën shumëkatshe në atë shesh? Dhe duke ju referuar edhe disa shpjegimeve tek tuk që kryeministri ka dhënë edhe në fushatë elektorale, siç e tha edhe gazetarja, a do të ketë një terminal autobuzash në atë shesh? Çfarë do ndodhi me monumentin e Pavarësisë? Çfarë do ndodhi me monumentin e katër topave që simbolizonte katër vilajetet? Pak a shumë një përmbledhje të këtij projekti. E di që nuk është e thjeshtë, por mundohemi të jemi konciz. Okay. Jonit, faleminderit. Si hapi parë, doja të bëja një intro të shkurtër, një në raport me çfarë është projekti si investim në raport me gjithë qytetin, po si parantez doja të teksoja që e kisha të pamundur për të dëgjuar çfarë tha gazetarja juaj në teren. Pra, pyetjet dhe përgjigjet e dhëna nuk i kam mundur të dëgjoj, do të në këtë transmetim live. Do t'ju ndihmoj unë në bisedë sipër. Çfarë nënkupton ky investim? Okay, çfarë nënkupton ky investim jo vetëm për fondin shqiptar, por për qeverinë shqiptare dhe njëkohësisht dhe për qytetarët e Vlorës, për t'i shpjeguar më qartë çfarë synojmë të arrijmë. Ky është një investim i cili është vijimi i investimeve strategjike në qytetin e Vlorës për ta transformuar qytetin, duke nisur nga investimet që ka realizuar fondi shqiptar i zhvillimit në zonën e Lindëmarrës, për të vijuar më pas me bulevardin qendror, me parkun fantastik i cili po zhvillohet tashmë tek shtëpia e Pavarësisë. Kemi më pas investimin që është realizuar në zonën historike dhe në të gjithë këtë seri investimesh mungon një ruazë fondit e cila është edhe lidhja me dyshtyre që është ndërhyrja në sheshin e flamurit. Aktualisht duhet paraprakisht do doja të theksoja pak gjendjen ekzistuese të atij sheshi. Pra për të gjithë qytetarët, këta jo vetëm qytetarët e Vlorës, por dhe të tjerë të cilët vinë dhe e vizitojnë Vlorën, do doja të shtoja që gjendja në këtë shesh është totalisht, është një shesh i cili nuk është i shfrytëzuar.
është një shesh i cili patjetër ka vlera historike dhe vlera kulturore dhe qytetarët e Vlorës janë shumë të lidhur me të, por duhet thënë që është një shesh i cili është kryesisht në funksion monumental dhe pjesët e tij sekondare kanë qenë të shfrytzueshme vetëm për të luajtur për moshat e treta, po të themi pa një shfrytzim real të tij. Njëkohësisht është një shesh i ndarë nga një aks rrugor në të cilët kalojnë automjete herë dhe me shpejtësi të lartë dhe i cili shoqërohet më pas me një shatërvan i cili është një hapësirë në të cilën nuk qëndron njeri, është i pashfrytzuar, herë-herë i lumosur, herë i trajtuar. E di, ma ato e kemi parë të gjithë. E këtij sheshi. Nuk ka shqiptar që nuk ka kaluar në Vlorë së afërmi. Eksaktësisht. Pra nuk duam të ulim vlerat sheshit, por po themi që është një shesh i cili nuk ka pasur funksione të mirëfillta për dorimin publik. E qartë. Ajo çfarë Fondi Shqiptar i Zhvillimit së bashku me qeverinë synon ta di, është ta transformoj këtë shesh, jo vetëm si një investim i cili është i shkëputur nga gjithë investimet e tjera, por synohet se të kthehet në një shesh i cili do të krijojë lidhje dhe harmoni midis elementëve kyçe. Zoti Klosi, dua të bëj një pyetje këtu. E kuptoj. Godinës urdhëron. A janë bërë dëgjesat publike, a e kanë të qartë qytetarët se çfarë po bën Fondi Shqiptar i Zhvillimit bashkë me qeverinë shqiptare, që është ka ngelur në fazën e fundit, kjo uralitse midis investimeve që janë bërë deri tani, a janë bërë të gjitha hapat për t'i informuar ata se çfarë do të ndodhi me një nga sheshet që ka të bëjë mund ta themi lehtësisht me krenarinë e vlonjatëve. Edhe të shqiptarëve sigurisht. Para më lejoni të shtoj diçka. Kjo po, eksaktësisht. Pra kjo nuk është vetëm krenaria e Vlorës, është krenaria e të gjithë ne dhe është një pikë lidhse për të gjithë ne. Ndaj. Pikërisht. Për shkak të rëndësisë që ai shesh dhe vetë ka, pikërisht për saj, në saj të saj, duhet thënë që Fondi Shqiptar i Zhvillimit është një institucion i cili zbaton projekte. Do thotë, ai lidh marrëveshje me të gjitha bashkitë ku ai investon, i dërgon këto projekte, të cilët ky është një investim i cili përfitohet nesër nga vetë bashkitë. Do të thotë që bashkia si përfitues dhe njohësi më i miri të gjithë problematikave që ka patjetër edhe në terren, edhe me vetë banorët, të cilët kanë me të drejtë të tyre shpeshherë dhe pyetje, mund t'i transmetojë të gjitha këto materiale të cilat janë dhënë prej kohësh dhe zotërohen për saj. Por ndërkohë është e rëndësishme për të theksuar edhe një herë do dohet në të vija fokusin arsyen pse ky shesh është i rëndësishëm për ne. Dhe çfarë ka trajtuar brenda? Patjetër, po ju dëgjoj, po. Atëherë, do doja shumë të shpjegoja për gjithë qytetarët që po flitet për një investim i cili nuk është i shkëputur. Është një investim i cili synon të lidhi dhe të harmonizoj gjithë këto investime, të cilat në fakt nuk janë tamam ashtu sikur se ju përshkruat thjesht sheshe dhe riorganizimi i tyre. Ato janë lidhja edhe në vazhdim dhe harmonizimi dhe i bizneseve që funksionojnë në to. E qartë, pra, zani, në vetë sheshi, i cili ishte një hapësirë ndarë. Tani shërben e lidhur dhe me këtë kullën e cila do ritrajtohet, pra e cila ka qenë një godinë shumë kaqe, e cila do të kthehet në funksione publike, pra nga një hapësirë e rrënuar, do të kthehet në simbolin dhe në landmarkun. Si, çfarë do të bëhet me ato kull? Aty janë gjithë pikë pyetje. Zoti Klosi, çfarë plani ka, si do të zhvillohet ajo kull? A do të ketë aty një terminal autobuzësh, cili do të jetë destinacioni kësaj kulle shumë kaqe? Jo, Jonita. Më lejo të lutem të shpjegoj. Atëherë, vetë kulla në vetvete është një hapësirë e cila do të transformohet dhe do kthehet në pikërisht në qendrën gravitacionale të vetë Vlorës. Do të kthehet në një qendër inovacioni, teknologjisë dhe hapësirë social-kulturore. Ku përfshihet dhe kjo hapësirë e cila është hapësira e hapur, ku sot ndodhet Shatri Vani, e cila do të vazhdojë të mbetet një hapësirë e hapur, por e mbuluar me hijezues. Nuk do të ketë funksione të asnjë natyre për sa i përket parkimit autobusëve, parkimit automjeteve. Pra, kalimi do të bëhet pas saj nëpërmjet një rrugë e cila do të krijojë mundësinë e aksesit, pikërisht me asaj zone. Aha. Dhe kjo zonë do të funksionojë në vetvete, është edhe panteoni apo porta hyrëse që lidh pikërisht me vetë sheshin, me pjesën e zonës historike, me pjesën e varrezave të dëshmorëve si një pikë dytë. Dhe njëkohësisht edhe me pjesën vijuese që do të zhvillohet më vonë, që do të ishte edhe ndërtimi i muzeut të ri të ebrejve që është në pjesën historike. E kuptoj, do me thonë, 15 kate ndërtes, është shumë e qartë që aty nuk do të ketë terminal autobuzër, si që po ma shpjegoni, po 15 kate ndërtes do të jetë një qëndër rekreacioni, teknologjia?
edhe njëherë, ajo është një qendër inovacioni, teknologjie, hapësirë social-kulturore. Është një qendër 15 kate? Për hir të vërtetës duhet theksuar që do transformohet. Jo, ajo do të ritrajtohet dhe në formën e saj, pra të jashtme, do të kthehet edhe në një promenadë vertikale, pra e aksesueshme për qytetarët, dhe në vertikalitetin e saj, pra do të mund dhe të ngjitesh në të si hapësira të hapura publike. Po. Por një pra perimetrale, por njëkohësisht duhet thënë edhe tjetra që edhe gjatë edhe madhësia e saj në katet e saj përdhe dhe në tre katet e sipër të poshtme të saj do të ritrajtohet. Pra, po, do të krijohen volume çarje të cilat do të jenë më ftuese për të hyrë në zonën historike. Të kuptoj, po 15 katë ndërtesë do të shfrytëzohen si? A do të jetë ai një hotel, nëse do të jetë një hotel, nëse disa kate do të jenë qendër inovacioni o qendër rekreative, si do të ndahen këto? Do të thënë që të jemi të qartë me banorët, të cilët kanë pikë pyetje dhe duan ta dinë, përveç se i të gjithëve është më shumë shesh i tyre. Pikërisht. Kjo godinë në vetvete është pikërisht ky element i cili do të transformojë sheshin jo vetëm për aspektin estetik të saj apo të thënë në mënyrë popullore për bukurinë. Do t'i japi shumë funksione të reja. Disa kate do të jenë në shërbim të inovacionit, disa kate të tjera do të jenë në shërbim të ambienteve për paraqitjen e projekteve të ndryshme, hapësira të tjera do të jenë në funksion pse jo mbase dhe të logjikës të hoteliere për mësimin e studentëve. Pra, nuk kuptojmë që do të thehet në një qendër e cila gjithsesi do shërbejt për funksione publike. Do të transformuar vlorën në inovacion. Kush do ta shfrytëzoj? Domethënë, do ta shfrytëzoj bashkia? Qendra student. Kush do ta shfrytëzoj këtë ndërtesë? Kjo është një godinë e cila tashmë ka kaluar në pronësi të Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe do të trajtohet si një hapësirë në bashkëpunim me Bashkimin Vlorë. Si keni bashkëpunuar me Bashkinë Vlorë? Edhe dua edhe njëherë t'ju rikthej pyetjen e dëgjësave publike. Unë kuptoj që dëgjësat publike mund të kenë qenë përgjegjësi e pushtetit vendor, po duke qenë se ju keni një bashkëpunim me Bashkinë Vlorë, përveç se me qeverinë qendrore, sepse po ndërtoni një shesh dhe po zhvilloni një projekt që ndodhet në Bashkinë Vlorë. Janë bërë të gjitha dëgjësat publike me qytetarët? A janë ata të qartë? A është marrë opinioni i tyre? A është marrë mendimi i tyre? Atëherë, sikur se ju thash edhe pak më përpara, për sa i takon këtë shqetësimi që ngrihet për të disajtën herë, është Fondi Shqiptar operon në këtë lloj formati. Zhvillon marrëveshje me bashkitë dhe këto marrëveshje të cilat zhvillohen me bashkitë, më pas ata japin dhe pjesën e shpjegimeve, por ndërkohë, gjithsesi duhet të thonë që sa herë ka pasur ankesa për çdo lloj projekti të zhvilluar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, jo vetëm që janë marrë parasysh, jo vetëm që është kthyer përgjigje qoftë nëpërmjet bashkisë apo nëpërmjet vetë qytetarëve, por ka ndodhur edhe në aty ku rastet janë vërtet specifike dhe përbëjnë kontent, pra ka vërtet shqetësim i cili qëndron, janë marrë parasysh dhe vretet e qytetarëve apo janë marrë parasysh dhe vretet e grupimeve specifike që kërkojnë apo aktorët në sektor. Do me thënë, ju thoni që janë bërë dëgjesat publike. Kam edhe një pyetje tjetër. Shpronësimin e pronës e kam fjallin për godinën 15 katëshe. Në një dokument që unë kam, është një dokument i vitit 2020, mbi projekt vendimin për miratimin e kërkesës Bashkisë Vlorë drejtuar Këshillit Ministrave për shpronësimin e pasurisë me pronësitë subjektit Suloshei në funksion të realizimit projektit dhe të akt marrëveshjes dakordësisë ndërmjet Bashkisë Vlorë subjektit për mënyrën e shlyerjes së vlerës së shpronësimit të pasurisë, flitet për një shifër diku te 8 milion euro, që do ta shlyej, po themi, qeveria shqiptare apo Bashkia e Vlorës. Ndërkohë, pronë kuj do të jetë kjo ndërtesë në vazhdim? Ju thoni që është pronë fondit, do të administrohet nga fondi. Ndërkohë, pagesat për shlyerjen dhe për dëmshpërblimin, për shpronësimin, i kryen fondi, i kryen qeveria, i kryen bashkia? Se kuptova, ankesat? Pagesat. Pagesat për dëmshpërblimin ose për, po, për shpronësimin e kësaj ndërtese që sot që nesër do ta shfrytëzoj fondi, siç më that zoti Klosi.
Atëherë, për këtë pjesë do të lutesha ta, pra më duhet që të verifikoj pra shkresën që ju keni, pra nuk mund t'ju kthej përgjigjen në këtë moment, pra duhet verifikoj materialin, pasi nuk është se e kam përpara këtë lloj pyetje që të di, dhe po, mund t'i. Do të thon fondi nuk ka përgjegjësi, fondi nuk ka përgjegjësi për pagesat që do të bëhen për shpronësimin. Fondi thjesht do ta administroj këtë ndërtesë në vazhdimsi. Kur të ketë mbaruar. Do të administroj, por ju thash, sikur se ju thash, nuk mund të thej përgjigje për këtë pyetje sepse do të thënë duhet i referohem shkresave, të cilat nuk i kam në këtë moment. Të kuptova. Shikoj, unë mendoj që sqarimi që ju keni bërë deri tani është i qartë të paktën në pozicionin tuaj zoti Klosi. Megjithatë, unë dua të dëgjoj edhe opinionin e atyre që nuk janë dakord. Një tjetër pyetje e qytetarëve të Vlorës dhe një shpjegim të fundit për patjetër, po brenda këtij shpjegimi më kthe edhe një përgjigje çfarë do ndodhi me katër topat, me monumentin e katër topave. Pse ai nuk do pse duhet e hequr nga sheshi për vlonjatët me sa duket është i rëndësishëm. Patjetër që vërejtjet e të gjithë qytetarëve mund të merren parasysh në të gjithë shpjegimin e tyre, por i duhet thënë edhe një herë vërtet me shumë dashamirësi të gjithë njerëzve dhe që na dëgjojnë. Është një shesh aktualisht sot i pashfrytëzueshëm. Jemi përpjekur maksimalisht të vendosim hapsira të mbuluara, të hiezuara, të cilat do të kenë funksione nesër për të bërë me të shfaqje, mund të vësh brenda saj, mund të vendosësh dhe të bësh hapsira multifunksionale. Po ky monumenti për të cilin po flasim, katër topat, gjitha këto element, do të jetë apo nuk do të jetë pjesë e sheshit? Jo, ajo pjesë do të jetë një hapsirë e mbuluar. Do të hiqet fare. Ne kemi përpjekur që të gjithë projektin kur e shikoni, urdhëroni? Ai do të hiqet dhe do të bëhet kjo që po më shpjegoni ju. E kuptova. E kuptova. Ai ritrajtohet. E kuptova. Në qoftë se qytetarët do të vazhdojnë të bëjnë rezistencë, e duan atë monument, e duan të përfshirë në këtë rikonceptim, ka gjasa që të ketë ndryshime të projektit? Po. Jonida, edhe një herë e ritheksoj, ne jemi shumë të hapur me këtë pjesë për të pranuar vërejtjet apo dhe kontentin e dhënë nga qytetarët. E kuptova, qëndron në linjë. Por, edhe njerë, për ta theksuar, katër topat zhvendosen që andej, nuk ikin, zhvendosen dhe shkojnë në pjesën anësore të saj. Në pjesën e Shatërvanit. Do tjetë aty dhe do tjenë në antë Shatërvanit. Mirë, e qartë, zoti Klosi, të falenderoj, në qofë se mund të rish në linjë, ndërkohë që ne kemi edhe pak diskutim në studio, nëse do duhet të bërë ndonjë sqarim tjetër, do t'ishte, do t'ju falenderoja, ndërkohë do të prezantoj me këtë do të diskutoj në vazhdim, kam Genz Deromema, ish kreu në Partisë Demokratike në Vlorë, të ftuar në, më falë, kreu në Partisë Demokratike në Vlorë, Arben Kola, është aktivist, ka ardhur në mënyrë simbolike në studio sot, me flamur edhe me qeleshe, dhe Ornold Baza, që është përsëri një protestues, e kam drejt për drejt me Skype nga Vlora, ky është sqarimi i projektit. E kemi parë edhe me video pak a shumë projektin, me çfarë nuk jeni dakord? Do me thënë, zoti Klosi një farë mënyrë e shpjegoj. Është qëndrim politika përveç, e që keni zoti Deromemaj? Përveç faktit që nuk duhet dyshoj mbi personin që foli, dhe mbi nënshkrimin që kishte poshtë, se çfarë përfaqësonte dhe besoj përfaqëson Fondi Shqiptar Zhvillimit. Po. Pothuajse çdo gjë që tha. Është përgjegjësi njësisë mbështetëse teknike. Pothuajse çdo gjë që tha ishte e paqartë në radhë parë një. Cila ishte e paqartë? Dhe pa e vërtet. Cila ishte e paqartë? Para zotëria nuk ju përgjigj asnjë nga pyetjeve tuaja të drejtë për drejtë. Duke do merremi pak, do dua ta trajtoj pak më vonë nëse do kem kohë këtë pjesë. Okej. Por si fillim një dua t'i bëj thirrje zotërisë që Shqiptarët sipas tyre, sipas zotërisë, se nuk besoj sipas tipo, sipas atyre që e kanë nxjerr aty të flasi sot, pas kanë adhuruar një shesh lum, një shesh që nuk është shesh, zoti Klosi, një shesh që nuk ishte i aksesueshëm nga asnjë gjë, një shesh që kishte një lulishte që përdore, që përdore, kush janë funksionet e një sheshi? Një shesh që adhurohet prej të paktën 50 vitesh, 40 e ca vitesh? Ishte funksional ai shesh apo kishte nevojë për ndërhyrje? Pa diskutim. Ju e doni të sheshin ashtu siç ishte, ajo rruga me gropa, shko për fatin, për fatin ton të keq, për fatin, për fatin ton të keq, në atë shesh, si po bëhet. Në atë shesh janë investuar qindra e qindra miliona lekë të taksave të qytetarëve Vlonjat në 2012-ën, një rikonstruksion total i atij sheshi, që solli këtë degradim që ka pas zotria apo e gjithë ekipet e projektimit, për fat të keq. E dyta,
Ky shesh duhet ritrajtuar, duhet rikonstruktuar. Rikonceptuar që të shfrytëzohet në maksimum. Duhet rikonceptuar. Pa diskutim se jo. Pa diskutim se jo. Por zotria tha që kemi në Fondi Shqiptar i Zhvillimit, ka ndërmarrë gjitha detyrimet ligjore për konsultimet me publikun. Në bashkëpunim me bashkin. Në bashkëpunim me bashkin, që nuk është e vërtet. I kemi sfiduar, unë si kryetari degës në 11 janar të 2021-shit, kam bërë një deklarat të gjatë në sheshin e Flamurit, sa ishte mbyllur projekti, sa ishte mbyllur tenderimi atij objekti, mbas një konsultimi të gjerë me shumë arkitekt, inxhinier, historian, arkeolog të qytetit Vlorës, dashamirës të qytetit dhe të vlerave të veçanta të Vlorës, dhe kemi konstatuar një sër pikash problematikash konkrete mbi atë projekt rehabilitimit urban të sheshit. Nuk keni dakord me këtë projekt që më bën Fondi Shqiptar i Zhvillimit tani? Mbas kësaj kemi ulumtuar, të lutem, kemi ulumtuar, të lutem. Apo me mënyrën si po veprohet me fondet? Kemi ulumtuar, kemi ulumtuar bashkë me këtë ekip të gjë. Dhe kemi paraqitur pranë prokurorisë speciale antikorrupsion, SPAK-ut, një kallëzim për kë? Penal, pikrisht për drejtorin e këtij djalit, e këtij përgjegjësi që doli. Po. Për gjitha paregullësit, palishmërit që kishin aplikuar gjatë tenderimit dhe gjatë gjithë procesit. Dhe me thënë, ju pretendoni që ka probleme në tenderimin e projekti dhe keni quar në SPAK. Këto ja kemi paraqitur SPAK-ut. Të kuptaj. E dyta, problemi nuk është duam apo s'duam ne. Sot që flasim kemi një sër problematikës. Ky projekt nuk trajton në thelb vlerat e ati sheshi. Si do duhet të ishte projekti që ti përmbushte këto pritshmëri tuaja? Kjo nuk është një përgjigje që jep një, unë pavarësisht se jam inxhinier në profesion, nuk mund të jap një përgjigje kaq të drejtë për drejtë, kaq të saktë dhe them o bëhet kështu o nuk bëhet fare. Po nëse thuaj që ky nuk i përmbush vlerat e sheshit, ke parasysh pikat ku nuk i përmbush. O pritshmëri, cilat janë pritshmërit që nuk përputhen me projektin? Simboli i bashkimit të katër vilajeteve do të spostohet, o zotria, nuk e di me ç'të drejtë dhe kush ka marrë guximin që të tjetërsoj historinë dhe simbolet e historisë. E dyta, vendoset kjo që thonë zotria, thotë, nuk e mbaj mendsi e përdori termin për të ruajtur nga shiu, beton, kolona betoni, të armuara me profile dopjo të, i thonë inxhinieri, që dhe bombat bi aty mos lëvizin ato kolona, dhe këta i kanë betonuar, kanë bërë një godin supe një mostër betoni atje, për të mbrojtur nga shiu. Kështu që e përgjigje, zotris. Po, një tip strehe e madhe, dhe me do në që do të shërbej për të... Ska nevoj vlonjatët, jo që nuk shkrinë njështë, nuk janë vlonjatët dhe shqiptarët për sheqeri, por me një qadër në dorë, mund kishe një shesh që fillon të monumenti pavarësisë dhe mbaron të shkallët e varezave dëshmorëve. Nuk ju pëlqen betoni? Në mënyrë absolut. Okej. Nuk në pëlqen mashtrimi që ky kryeministër tenton në mënyrë të përsëritur gjatë paraqitjes së çdo projekti. Mashtrim. Ju nuk e mbani mend, por ne që jemi dhe jetojmë në Vlorë. Sa e thoni si vlonjat, sa e thoni si demokrat këtë akuzë? Jo, këtë e them si vlonjat totalisht. Se kryeministri ka thënë janë kujtuar ca foltore xhinj, domethënë se e ke lexuar reagimin e tij. Kryeministri ka drejtë në vetë thoj ç'doj me të tjerën. E kam ndjekur prezantimin e projektit të sheshit Flamurit me vëmendje të veçantë. Edhe për hir të pasionin tim për profesionin inxhinieri. Edhe për një ndjeshmëri të theksuar si çdo vlonjat kam dhe unë për sheshin e Flamurit. Nëse do të gjeni pamjet, do të shikoni që Zoti Ramana atë ditë është shoqëruar nga arkitekti i famshëm belg, që zotëria nuk e përmendi këtu, po dëgjova që tha ne jemi të hapur. Unë nuk e kuptoj se si një jemi të hapur për diskutime. Fond investitor akoma, në qoftë se ka se si mundet investitori që luan vetëm rolin e kontrollit teknik dhe të fondeve, se si mundet të tjetërsoj projektin. Nuk e di me çbazë ligjore, mbi çbazë ligjore. Po të rikthehemi në kohë, Zoti Rama është shoqëruar nga kryetari i bashkisë dhe nga i famshmi arkitekti belg, që ka bërë gjithë tjetërsimet e Vlorës. Nëse do të gjeni pamjet, do të shikoni që Zoti Rama
Nuk e di është kjo pamje ndoshta? E, këto duhet jenë pamjet pak a shumë. Po, nëse shtypin që këto janë pamjet. Po, nëse vini dhe zërin audion, do të shikoni që zoti Rama thotë do ta bisedoj këtë me Belgun, këtë do ta ndryshojmë, këtë do ta bëjmë ashtu. Okej. Okay. Ata aty do ta shpronsojmë, këtë do ta prishim, këtu do bëjmë një godinë që të jemi mirë, që të vinden autobuzat dhe bicikletat dhe makinat. Nuk ka terminal autobuzash. Sa zoti Klosi. Sa zotria. Po. Mund të ketë lëvizur, nuk ketë qënë ideja zotit Rama në fillim, po themi projekti aktual. Institucioni zotris dhe vetë kryeministri i Shqipërisë ka thënë që ajo godina në krah të sheshit flamurit do të shpronsohet dhe do të prishen të gjitha katet e sipërme. Po nuk është prishur. Katet e sipërme, të lutem, dhe do të ngelen tre katet që kanë formën e një qendre tregtare, të cilat do të kalojnë në një qendër multifunksionale sipas projektit paktën dhe përshkrimit të projektit të detajuar, flas se e kam parë me vëmendje. Dhe do të kthehen në një qendër multifunksionale dhe do t'i kalojnë në pronësi Bashkisë së Vlorës. Dakord, juve sot që nuk flasim, ju pëlqen. Sa ju cili versioni ju pëlqen? Versioni që ka thënë zoti Rama apo versioni që është përfundimtar sot i Fondit Shqiptar të Zhvillimit? Do të thonë ju pëlqen. A ka mundësi unë të bëjmë një investim me konform gjithë ligjeve në fuqi? Okay. Ligjeve që procedura është e rëndësishme për ju. Pa diskutim. Projekti vetë në vetë vetë është i rëndësishëm. Nëse projektusit, kushdo qofshin, thonë që është projektus i famshëm belg, thonë. Po. Nuk besoj. Po çrëndsi ka. Po kushdo qofshin. Të thonë, pse duhet të diskutojmë me kë janë konsultuar. Të thonë një historian. Të thonë një arkeolog. Të thonë një inxhinier, një arkitekt, një urbanist, të thonë dikë me të cilin janë konsultuar për zhvillimin e sheshit të flamurit. E kuptoj. E shesh kombëtar, Jonida Mosera. Jam shumë dakord, edhe monument kulture ishte pallu që në 1974-ën. Arben? Unë e shof vetën si një qytetar jo vlonjat, po si diçka... Po pra, sepse unë kam qenë në Vlorë kur u festu 100 vjetori, edhe pse nuk ishte në atë mënyrën dinjitoze, majmë me në atë përleshin me tona. Po je në DNI se si po ndryshon sheshi flamurit? Unë jam DNI sepse unë shkoj shpesh në Vlorë edhe si rezultati punës time që kam të bëjmë me turistat e huaj. Qëfar nuk të pëlqen nga projekti? E para. Si e informuar për projektin? Unë informova për mes rrjeteve sociale, e para, dhe dyta blokimi që i blokohet sheshi, ku blokohet edhe komunikimi me varezat e dëshmorve, është një element shumë i rëndësishëm, plus që si pas premtimeve të Ramovicit në fushatat zgjedhore, ne pritshim hedhjen në tokë të ati palati, ashtu si që hodhi palatin e Vjerit Lullit atje të shkambit e uiftot, leta hidhë të datë palatin, funja fundit, po të ishin dakord vlonjatët dhe shqiptarët, pse? Zotë vinte keq për ato 8 milion euro të shqiptarëve që kanë shpronsuar atë palatin? Në rrasë se shqiptarët do votonin e në veçanti vlonjatët, ne dim se si janë sheshet me monumentet të tila në Europë, unë kam jetu në Europë, gjithë se cili prej nesh ka shëtit në Europë dhe në botë, dhe sheshet janë totalisht të hapëra, sepse ati llogaritën manifestime, protesta dhe shumë gjarje tjera. Të rrim tek 110 vjetori që janë shumë shpejt. 28 nëntori po afron. Imagino tani 100.000 shqiptar ose 200.000 shqiptar nga gjithë trojet etnike që do vinë të festojnë në Vlorë. Ku do hipin ati në këto betonat? Sepse loja me betonin, që du të cekja, është këta kanë edhe firmat e betonit. Firmat pranë qeverisë dhe vetë Rama me shokët e ti kanë firmat e betonit edhe si të shesim beton më shumë, kura ndërtojmë ndërtesa betoni. Këtë nuk e diskutojmë do të se duhet të kemi një pal tjetër për të diskutuar o duhet të investigojmë për të kuptuar si që ndronë këj problem, po unë kuptoj që juve ju shqetson fakti që nuk ka hapsira ku do duhet të mblideshin për raste festash dhe sheshi flamurit i mbledh të gjithë shqiptarët dhe është i papërshtatshëm. Ta dëgjoj dhe Arnoldin? Ta gjithë dhe Arnolda Bazaj që e kam në Skype nga Vlora, ky është vlonjat, po. Po gjithë e si pak rëndësi ka, kur flasim për sheshin e flamurit, a i është i të gjithve, e cilësuam edhe pak për para. Arnold, qëfar nuk të pëlqen, për qëfar i e shqetsuar, qëfar do doje të dije, qëfar do doje të ndryshoje nga i sa diu, nga i sa dëgjove nga Zoti Klosi, që në një famlyre e përmblodhi e shpjegoj qëfar do të bëhet në atë shesh. Atërë, të unë ushtroj për vështë turistik, edhe me gjithë respektin për edhe unë jam thoi se i pabindur dhe nuk dha asë një përgjigje, për
Pra, nëse ne themi që kemi një projekt, pasaj për atë përpinçin e betonin prej 15 katësh, themi që mund të funksionojë dhe kështu, mund të funksionojë dhe kështu. Do me thënë, varësisht se si politikan mund ngrihet dhe shikojë ëndra drejtësi në mes. Duket pak e çuditshme. Motivi tjetër që mbrohet ai investim aty është që do jetë shumë i bukur. Më falë, po çfarë është e bukur? Kjo është e pyetja ime. Me këtë jam kuptuar, unë nuk marë përsipër që të bëj urbanistin apo historianin, por ti që ai monument popave që përfaqëson të kapita jetët, ka atje që pak të kapitit një me 134, në kohën që ka ishë Ali Aslani, kretarit. Është një shesh që ka atyren e nevojshme, dërsa sot me këndër ti më ka. Atere, si mund të ashojmë të shesh, dhe o ka problem me kuptimin e fjallës rjetëzim. Unë do të kuptoja rjetëzimin, pa tjetër që kishtë nevojë për dëryrje, por rjetëzimi do të ishte që të kende identitetin e ti historik. Pra aty vërdal ka qënë si u përfshive në protest dhe si e mendon, po themi presionin që ti duhet të bësh kundrejt gjërave që nuk të pëlqejnë në lidhje me këtë projekt? Mendon që do të ketë protesta që do të zgjasin, ti do të qëndrosh aty për të kërkuar sheshin në atë formë që të pëlqen ty bashkë me gjitha këto kërkesa që më the? Atëherë, unë duhet të sqaroj pak këtë sepse unë nuk jam përfaqësues i askujt, unë përfaqësoj veten dhe për këtë arsye për paraqitjen time në protest jam i ofruar sot pak nga media që jam edhe i përshëtuar penalisht. Unë e kam parë njoftimin nëpërmjet rrjeteve sociale dhe e kam marrë pjesë dhe do vazhdoj të marrë pjesë pa asnjë lloj dyshimi. Unë nuk pretendoj që sheshi bëhet si dua unë apo si duan tjerët. Unë dua të paktën që sheshi konsultohet me ata që janë historianë dhe urbanistë. Po pse ke ndonjë dieni që nuk janë përfshirë specialistët në këtë projekt? Në djenin time, qofsha i ka parur, por nuk ka të konsultimi. E të shpresoja që të partim të urbanistët që jam specialistë të drejtit, duhet shpeshin që të shesh të mendimin e një. Të kuptoj. Zoti Klosi, ke ndonjë përgjigje për gjitha këto pretendime, apo gjërat të paqarta që kanë një pjesë të ftuarve që janë në studion time, mund të ketë të tjerë të cilët ndodhen diku tjetër, po që kanë pak a shumë të njëjtin qëndrim? Unë shikoj dy momente shumë të rëndësishme për t'i ndarë. Okej. Një, do doja ta rithteksoja, ju lutem, në radhë parë, duhet ndarë diskutimi teknik nga një diskutim politik. Pra, unë përfaqësoj aspektin teknik. Pa tjetër. Nuk do doja që brënda në diskutimin teknik, pa tjetër. Të kishte pasur natyra komunikimi partijake, apo politike. Ato pa tjetër mund t'jen pjesë e bisedës, por unë jam i njëri teknik dhe do t'flasë mbi to, mbi aspektin teknik të projekt. Ja, këtë pjesën e, do me dhe në këtë strehën e betonit, duke ndenjur të teknika, nuk e kanë qef, nuk e pëlqejnë. Pengon sheshin, a i shesh, thonë disa, i shërben të gjithve, sepse sheshi flamurit i shërben të gjithë shqiptarve nga kudo që janë dhe kur të duan të mblidhen aty do t'a kënd pa mundur. Po, kam qënë dhe ka i shesh, kam qënë dhe kuru bë 100 vjetori i pavarësis, i kam parë të gjithë njerëzit e njitur edhe në përkatët asaj godine, i kam ndjekur dhe ditë t'ju them dhe e them edhe me përgjegjësi. Nuk flitet në vetë vete për, pra, të bësh një protest për një kolonat, unë mendoj që ka arsye të tjera, sepse fort mirë në përmjet një shkrese mund t'i shkruhet institucioneve dhe t'i drejtohet dhe t'i thohet në përmjet publikut, kërkojmë ritrajtimin, riformulimin e kësaj... Po, ku ta bëjnë këtë shkresën? Për shumë, ata që nuk e pëlqejnë, ku ta bëjnë këtë shkresën? Edhe ka dhe një pyetje nga studio, ku shë ka bërë projekti? Bashkia mund të asjedhë të këne, njëkosish mund të asjedhë të këne. Projekti ka një emër, zdo flete projekti që zotrohet e keni edhe në internet, e keni edhe në bashki, ka një emër, pra ka një studio. Ka një studio. Mjafton të shikoni vullin. E kuptoj. Po pa tjetër, ka çdo fletë, projekti ka një emër. Në ndimon do të me emrin e studios, ka kuriozitet në studio, për mua pak rëndësika. Të cilat janë të mshefura të... Pikërisht. Në ndimon do të me emrin e studios?
Për mua pa rëndësi ka po ka kuriozitet në studio. Alo, Jonida, më dëgjon? Po, unë të dëgjoj, më dëgjon ti? E kuptova. Këtë po ju them. Po pra duhet hapur fleta e projektit. Mjafton të kemi një projekt përpara dhe ta lexoni. Dhe ka një vul në të, thot X. Ku ta gjejmë këtë projektin? Zoti Klosi, ku ta gjejmë këtë projektin? Ku është ky projekt? A është ky projekt online? Është një projekt i tenderuar. E gjeni edhe online te faqja e APP-s. Te faqja e AKP-s. E gjeni edhe më pas projektin që ka shkuar në bashki. APP-s, po. E gjeni edhe në në internet. Në internet, okay, në faqen e Fondit Shqiptar të Zhvillimit është shfaqur disa herë kjo problematik. Po pse jo, po pikërisht duhet jetë. Okay, e kuptoj. Ka një pyetje nga zoti Deromema dhe unë them ta mbyllim bisedën sepse nuk kemi më kohë në dispozicion, por kam përshtypjen që kjo është një çështje që ja vlen të diskutohet, qoftë edhe nga pikpamja publike në televizion, pse jo edhe nëpër tryeza të tjera, sa ko ka interes nga disa palë. Zoti Deromema, mund t'i bësh një pyetje të fundit zotit Klosi dhe më pas unë shkojmë publicitetet të presim një prej artistëve që kanë ndërtuar monumentin e rëndësishëm në Sheshin e Flamurit. Zoti Klosi, një pyetje totalisht teknike. Në prezantimin projektit, pas tenderimit, pas procedurës e tenderimit, keni paraqitur zonë godinën 15 kaqe, shumë kaqe, keni paraqitur vetëm 3 katet e stërgjatura do të thosha unë, katet e para të godinës, të cilat do të kishin një destinacion të një qendre multikulturore që do t'i, mbasi të rikonstruktoheshin, do t'i vjeshin në dispozicion Bashkisë Vlorës. Sot, nga juve, sa po dëgjuam, që kjo godin tashmë nuk do të ngelen vetëm 3 kate, por do të jetë edhe godina shumë kaqe që ishë bashkangjitur kësaj, në volum, dhe do të përdoret në forma të ndryshme, thatë ju, destinacionet të ndryshme e shfrytëzimi, duke shkuar deri atje sa thatë edhe një formë hotelerie për studentët. Gjithmonë publike, thotë. Gjithmonë publike, por bët një lapsus, duhet ta quaj lapsus, sepse thatë, e ka në pronësi Fondi Shqiptar e Zhvillimit dhe pastaj do ta përdorim, po e quaj lapsus. Shkua deri aty sa that, një nga destinacionet do të jetë edhe hoteleri që mund shfrytëzohet nga studentët. Zotë Deromema, cila është pyetja për zotin Klosi? Të lutem, pyetja është një dhe vetme. Si ka mundësi nga fillimi i tenderimit, i projektimit dhe i tenderimit, kjo godinë ngelej 3 kate, sot juve po thoni që nuk do të jetë më 3 kate, por do të jetë në volum edhe godina 15 kaqe. Japim këtë përgjigje zoti Klosi edhe e mbyllim shkojmë në publicitet. Atëherë, përgjigja është, ju lutem, e them shumë sinqerisht dhe shumë në aspektin teknik. Këto janë dy procedura të pavarura prokurimit. Pra, po flasim për sheshin apo për godinën. Godina është një godina por ritrajtohet më vete dhe nuk është lidhur me investimin në shesh. Është lidhur në aspektin e harmonisë si e parashikon projekti i sheshit godinën. Që ndodhen në të njëjtën fazë. Zoti Klosi, si e parashikon projekti i sheshit godinën? Sikurse ju thashë edhe më përpara. Pra është një promenad vertikale, e cila do t'i mbaj katet mbi to, pra përveç tre katëve, por kuptohet do të zvoglohet në volumin e saj. Po, ke pyetje tjetër, Deromemaj? Na kënaqen, shteti shqiptar na kënaqen. Zoti Klosi, unë mendoj që ka akoma nevojë për sqarime, po mbase sot nuk kishim shumë kohë në dispozicion, vetëm në kontakt. Flasim vetëm në kontakt për një ditë tjetër. Po, të kemi mundësi të japim pak më shumë detaje, për sa kohë ka interes edhe kuriozitete, për sa kohë bëhet fjalë për një pronë publike që i përket të gjithë shqiptarëve. Një shtesë të fundit? Një thirrje për gjithë zlënjatët dhe gjithë shqiptarët nga gjitha trojet që me 7 prill ora 17, ora 5 pas dite do jemi atje. Dhe në rast se Ramovici nuk e heq Qibanin, do detirohen zlënjatët dhe gjithë shqiptarët për ta heq Qibanin, ashtu si që Ramovici merr vesh. Mirë, do të shohim çfarë do të ndodhi në fundjavë. Është parashikuar që kryeministri do të vijë vetë në Vlorë, edhe mbase do të ketë mundësi të bëjë një sqarim në lidhje me këtë lloj shqetësimi. Faleminderit shumë që ishit me mua. Falenderoj edhe zotin Klosi nga Fondi Shqiptar për Zhvillimin, sigurisht që ka nevojë për më shumë sqarime, po tani do të shohim një këndvështrim tjetër që ngelet po tek ky shesh historik, tek sheshi i flamurit. Do të kemë në studio skulptorin e Monumentit të Pavarësisë, artistin e njohur Nderi Kombit, zotin Muntaz Drami, vetëm pas pak minutash publicitet. Ai ka shumë për të kujtuar, pse jo të na japi një opinion se si duket rikonstruksioni ose rikonceptimi i këtij sheshi të rëndësishëm për historinë e shqiptarëve.